Detyrimet vendore janë ulur 60%. Pra në 2015-ën pushteti vendor ka pasur 12 miliard ose 120 milion euro detyrime. Sot ka vetëm 48 milion. Që do thotë që bashkimi i komunave dhe krijimi i këtyre bashkive ka racionalizuar në mënyrë të ndjeshme edhe aspektin financiar të qeverisjes vendore, duke rritur të ardhurat, duke shtuar mundësit për të bërë investime dhe duke ulur detyrimet në mënyrë të ndjeshme dhe detyrimet do të vazhdojnë të ulen sepse ne kemi një plan të ndarë me bashkit, të bashkëndarë, domethënë që ulja detyrimeve është një objektiv që ata duhet ta ndjekin në mënyrë që të kenë pastaj mbështetje më shumë nga ana e qeverisë qendrore.